Këto janë orë tona individuale. Kjo është Kolton Peçi. Kjo është Kolton Kotësh që e ka të integruar edhe Granata Hillsin. Kjo është orë jonë e shkurt personale Sigi. Kjo është mitralir i lehtë, M249, mitralirat e mesë, M60 edhe M240. Këto përdoren në nivel skuadre, varësisht për misionin. Pjesën tjetër i kena snajperët edhe disa pajisje tjera të cilat shërbejnë si pajisje për observim. Do e kena snajperin Six Hour DMR, i cili është i pajisur me pajisje për shikim natën, po ashtu me pajisjen për observim. Kjo kena snajperin ACMC, e cila është e pajisur me termole për natën, po ashtu njëjtë si për snajperi tjetër, është i pajisur me spoter të tij pushtet. Janë një pjesë e pajisje të cila shërbejnë për observim, po ashtu mas distancës, mas erës, pajisje termale, night vision, dhe në pjesën tjetër e kena granata Hesin M203, Koltem 4 me granata Hes, Dvetin po ashtu e kena pajisjen anti-tank Har 66, të cila ka distancën efektive të 200 metra, po ashtu edhe mortajën komando, e cila shërben për goditje indirekte deri në distancën 1632 metra. Kjo është pajisja e loudspeakerit, kjo përdoret për shpërndarje turmave, për menaxhimin e turmave, për njoftim turmave kur ka, varësisht edhe për misionet, përdoret edhe misionet kërkim shpëtimit për mi njoftu qytetarët, përdoret me distancë efektive deri në 600 metra, edhe ka qëndrueshmëri prej 60 gradë Celsius plus deri në minus 33 gradë Celsius. Armë të shkurta deri te mitralerat e mesëm. Te arma e shkurtë kena paraqit M17 që është Six Hour, prodhimin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kalibrin e ka 9 mm. Pasoj është M5 edhe ky prodhim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që përdor shumë kamësoria në ushtrimet e ndryshme, misionet e ndryshme. Pastaj është Ekleri, M4-shi, njëjta, do me thonë kalibrin e kanë 556, karikaturi i tyre i dan 30 fishek, pastaj e kemi edhe granata Hesin që e ka një karikatur, e bo një mbushje, te mitralerat e mesëm e kena 249-shin, është 556 mm, pastaj e kena edhe 240-shin, është 762, e kena edhe PMT-n, e cila prodhohet në Turki për dallim nga këto dy tjerat, janë shumë efikase dhe për të rushme për çdo mision që kamësorisë i nevojitet ose është e gatshme çdo gatishmëri. Kalibri i tyne na mundson shumë që me bo shtypje të zjarrit, me larguar mikun prej zonave të rrezikshme, gjithashtu edhe për pozicione mbrojtëse. Shënjestër.net.